Përshëndetje mes të tribuna. Që në lienin e emisionin Sportiv Arena, ku përgjatë 30 minutave, do të keni mundësi të ndisni më të rejat nga sporti vendor, legionarët si dhe ajnë ndërkombëtar. Po ashtu do të kemi afer në studio, e që për sonte është trajneri i mirënjohur Ardian Lumnica, me të cilin do të bisedojmë për trajnerët e huaj kondicional që kanë ardhur në Kosovë, si dhe për futbolin, gjendjen e futbolit kosovar në kohët e fundit, si dhe për edicionin e ri. Trajner, mirë mbrëma dhe mirë se erdhe. Fillimisht, para se të flasim me trajnerin, ose para se të zhvillojmë bashkë bisedën, do të shohim një koment të përgatitur nga kolegujin Gjavet Kajtazi në lidhje me temën të cilën do të flasim sonte. Në një rol dytësor, por të një fushë të rëndësishme, kështu nisën aventurën e re në futbolin e Kosovës, dy trajner të huaj, italiani Corrado Sacone, që erdhi në Prishtinë, dhe gjermani Marco Smilling, i cili u bashkua kekut të Kastriotit. Por jo si krye trajner, që të dy erdhën në rolin e trajnerve për përgatitje fizike, që sipas njohësve të kësaj fushe, i mungojnë futbollit të Kosovës. Nuk ka nevojë të shtrojmë pyetjen. A ka Kosova trajner të këtij profili? Me sa duket, heshturazi po e pranojmë se pikrisht këtu çalon futbolli i Kosovës dhe jo vetëm. Derisa prej kosh futbolli botror po e zbaton me përkushtim formulën e basketbollit, vrapo dhe gjuaj, duket se më në fund edhe njerëzit e futbollit të Kosovës me këta dy emra që sollën edhe Blendi Shkëmbi, një tjetër shqiptar të Liria e Prizrenit, do të përpiqen që gjërat i lëvizin nga dalë për para. E vetëmja breng tash për tash mbetët çështja që po e shtrojmë si pyetje. Ta jemi të gatshëm teknikisht që të jetësojmë lojën e tipit vrapo dhe gjuaj, ose shprehur me gjuhën e futbollit, vrapo, kalo gjuaj, gjithçka në lëvizje. Futbolli i Kosovës vazhdon të vuajë nga shumë mungesa, mungon shumë çka. Më së shumti infrastruktura dhe mjetet financiare, investimi dhe angazhimi drejtuesve të skuadrave, por dhe i shtetit ndihmon daljen në udhë të drejtë. Talentet po na ikin për ditë nga Kosova, shumë prej tyre të dëshpruar, edhe po e braktisin futbolin. Trajnere, pam edhe komentin e përgatitur nga kolegu Gjavet Kajtazi, sa ka nevoj futbolli kosovar për trajner të profilizuar? Po, natyrisht që futbolli kosovar ka nevoj shumë edhe është jetike, madje në futbolin bashkohor nuk paramenohet një klub futbolli apo një ekip futbolli, e aq më tepër i seniore pa trajner të profilizuar, në këtë rast pa trajner kondicional. Ne dihet që nga fazët e më hershme që ka kalu futbolin, nuk kem pas kuadrët mjaftushme, madje edhe tash nuk kem kuadrët mjaftushme për këtë profilizim, por mund të bëjmë zgjidhje dhe ata që po vinë duhet të shfrytëzojmë përvojat e tyre në mënyrë që të kemi. Dihet se përgatitja fizike kërkon punë të vazhdueshme, kërkon madje punë të vazhdueshme që nga gjeneratat e reja, e veç mas nga mosha 15 vjeçare e lartë, kur ato do të merë bazën futbolisti edhe në aspektin fizik, për në atë kondicional. Natyrisht në për akademi tona dhe në klube tona nuk ka trajner tilë, madje deri në kohën e fundit, mu i me thonë lirisht që nuk ka pas të interesumë edhe klube për angazhim të trajnerve tilë, por me pranimin e Kosovës në UEFA dhe në FIFA, disi janë këndel edhe po kërkojnë një gjatë tilë. Muj me cekë, muj me thonë gjo që e din gjithë që trajnerët kondicionale apo trajnerët atletik si quen ndihmojnë shumë klubin, jo vetëm klubin, për edhe trajnerin kryesor, shefin e shtabit, sepse lirohet nga shumë po futbolistët gjithësësi, se për ta angazhohet, për edhe shefin e shtabit teknik, sepse i largon shumë përgjithsi nga vetja dhe ndohen punët në një farë mënyrë. Po Prishtina, dihet se Prishtina dhe Keku kanë angazhuar trajner të huaj kondicional, për krahas tyre edhe Liria ka marrë një trajner nga Shqipëria,
kondicional, si e vlerëson ju këtë hap? Po, para praktisht po du me cek se nështë opinioni edhe shumë kosht nuk e dim. Prishtina nuk është hera parë që angazhën trener kondicional. Prishtina ka që një kohë gjatë trener kondicional, madje edhe në akademi kemi trener kondicional, gjë që edhe punën me trinë e bënë shumë atraktive. Madje është shumë i pëlqyshëm edhe tek prindet, edhe tek fëmijët, edhe tek talent. Mirë, Prishtina, po këj fundi që ka ardhur, duket se ka bërë buj më shumë për shkak të... Se dihet e kaluara e tij, ka bërë meritor shumë të mëdhenj, ne kemi parë si në Napoli. Kam pas rastin me pa punën e tij nga afër, edhe kjo është një trener profesional, tamam profesional i përgatitjes fizike e kondicionale. Është i kontraktuar apo ka kontratë me Partizanin e Tiranës, por miqësia e klubit Prishtinës me Partizanin ka bërë që në një formë huazimi apo marrëveshje, ai ta kryej punën e trenerit kondicional për një 10 ditë, 2 javë nëse nuk gaboj tek Prishtina, gjë që është shumë e mirëpritur edhe jo vetëm që po i pëlqen stafit të klubit, por edhe lojtarëve dhe kemi nevojë për ta. Por vlen ceket që jo vetëm Prishtina në këtë aspekt kanë bë hapa edhe klubet e tjera, siç është e ceke Keku. Me një Gjerman, nësë ka bëj, Liria me atë nga Shqipëria, blenë cekë saj nga Liria ka arë pako me blenë di shkëmbin, gjo që duhet marë model nga trajnerët tonë që ashtu funksionon në botën e futbolën. Edhe këto përvoja janë të mirë se arëna për ne, natyrisht që e shon një mungjes të klubeve që afër tyne nuk po lajmë djemë tri, që janë të profilizum, që të marën zanatën apo të bëjmë përvoja karshi tyne. Pse jo edhe nëse janë 10 ditë, edhe nëse janë 1 muaj apo 2 muaj, duhet ta lëmë dikon afër që të merr atë zanat ose të blej diçka nga ai trener, sepse profili i këtij trenerit italian nuk na vjen shpesh, edhe ndoshta në kohë gjatë nuk do të vjen më në klub, jo vetëm Prishtinës, por ndoshta në ndonjë klub i Kosovës. Çka mund të sjellin këta trajner dhe shumë të tjerë si këta të fundit në futbollin tonë? Trajnerët kondicional, unë të regova, në futbolin bashkohor nuk paramenohet ma loja pa ta, nuk paramenohet skuadra pa ta, edhe përvoja t'yna. Ndërsa kjo pa dhe në ndeshjet e arenës ndërkëmtare që debutuan skuadra si Trepqat e 19 dhe Prishtina? Po, gjithsesi, muj me cek që është shumë interesant që gjitha konkluzionet, gjitha rezultatet, si në njëri individuale, si në ato grupore, si të reprezentacioni Kosovës, si femrave, të klubet, ma dhe të mitësore që luën, në jetë një pashqyrë që nuk je mirë në aspekt fizik. Domo, nuk je mirë kondicionalisht, nuk je mirë në aspekt fizik, edhe na për sa vite me radhë nuk kemi bo hap tutje që me thonë problemin po e dim, po duhet me zgjedhë, duhet me angazhu njerës po filizum. Sepse nga njerë me nërshalon si të trenerët tonë, pa desht me projediku dikon, po nga njerë i din gjitha gjonat. Edhe ato kondicional, edhe trenerin e performancës, edhe gjitha gjonat, edhe jemi me të këtu ku jemi. Përvojat e tyre janë jetike për futbolin e Kosovës. Për thamë, në klubet urgent duhet me angazhu, madje duhet me angazhu dhe të gjeneratat e reja. Ne dim që edhe në komtare me sa di nuk ka të angazhum cakt trener kondicional, dhe që është mërësisht e jo profesional. Jo profesional, gjithësësi. Pra, do të që është e vërtet që mungesa e një përgatitësi fizik ndika në shpejtësinë e lojës e skuadrave tona në këtë rast? Po, ritmi lojës, tranzicionin në për e parte, edhe aspekti madje taktik i lojës, është direkt frut i përgatitjes fizike. Nuk mund të kemë ritmi lojës shpejt nësë ka përgatitje fizike të mirë. Nuk mund të kemë transformim tre parteve nëse qalojmë në aktivitet në aspekt fizik ose kondicional. Ma dje, ne dim që reportet të ritmi lojës janë direkt në ndikim të aspektit taktik lojës. Edhe krej këto e përbojnë një lojë profesionale, ma dje përbojnë një futbolist profesional, dhe gjo që tek ne jemi e ndë mrapa. Të mbesim të futboli i Kosovës. Qëfar futboli realisht zhvillohet në vendin tonë? Mësak, përmendëm që i mungën shpejtësia, por cilat janë shkasje tjera? Po, ne nuk na mungojmë vetëm trenerët kondicional. Trenerët profilizuar ka edhe shumë trenerët tjerë. Kemi trenerët taktik, kemi trenerët e performancës. Gjo që, për shembol, blenë se kësuat loja Trepqat 89 me Vikingurin. Jo që Trepqat 89 ishte kesh në aspekt kondicional apo fizik karshi kundështar. Ishte edhe psikisht? Po, ishte edhe psikisht, sepse na mungojnë ata psikologët, aspekti psikisht, po nuk lujti mirë edhe taktikisht në deshin e dytë. Gjo që këtë treneri performancës
është menaxhues i këtyre gjëra. Edhe nuk merret me punë tjera, edhe puna e shefit të shtabit vetëm lehtësohet. Trajneri kondicional përveç që duhet këtë kuptohet bashkëpunim me shefin e shtabit, mendoj që klubet duhet të profilizohen ose duhet të angazhojnë trajner standard apo permanent kondicional të tyre që kanë me kontratë vazhdueshme ose trajnerët të shkojnë me staf siç erdhi shembull Blendi Shkëmbi në Liri të Prizrenit, që brenda stafit tij të kërkojnë edhe trajnerin kondicional. Mos ndoshta varet shpejtësia e lojës edhe nga niveli teknik i lojtarëve veç apo edhe i skuadrës në tërësi. Gjithsesi që shpejtësia e lojës ka komponente ndryshme edhe nga niveli teknik edhe ai fizik edhe gjitha. Edhe shpejtësinë e lojës nuk e përbën vetëm kondicioni po lëvizje teknike, madje edhe loja edhe komponimi i ekipes bëhet në atë mënyrë që mbaz strukturës lojtare. Po ne nëse në moshën 19 vjeçare apo se në moshën 20 vjeçare qesim futbolist apo po prodhojmë futbolist që nuk janë mirë fizikisht, nuk janë mirë teknikisht, atëherë duhet kthehemi nga vetja dhe të dimë fajin kësaj kuasht. Duhet me gjetë edhe faj për na çon në një adresë, vetëm që duhet punë më shumë, po duhet punë profilizuar me njerëz të caktuar. Ti ndajmë përgjithësi, si në aspektin kondicional, si në aspektin teknik, dhe mos të fokusohemi apo të prodhojmë futbolist që janë apo kanë mangësi në elementet e tyre që realisht e përbëjnë lojën. Po kthehemi edhe njëherë te grupmoshat e reja. Ju si ekspert i fushës keni pasur rast të trajnoni shumë futbollistë të grupmoshave të ndryshme në disa klube. Sa është punuar në aspektin fizik me këta talent? Shiqo, tek moshat e reja, unë edhe mendoj që është thelbi i krejt i problemi është ato, edhe ato që alojmë shumë. Ne realisht në grupmoshat e reja, po të them, në aspekt fizik edhe kondicional, punojmë aq shumë sa që mund të quhet në mënyrë rekreative, sepse punojmë 2-3 herë në javë, nga një orë, gjatë që nuk mjafton, edhe nuk mund ndërtojmë lojtarë me diapazan apo me atë kubikazhin që i thojmë na, nivelit lartë. Gjithë që povrejt edhe tek futbolistët senior, pra mungesa këtyre zgjërave në fëmijëri, tek grupmoshat e reja. Gjithë se vrejt se treneri kondicional apo aktiviteti fizik, përgatitja fizike nuk është vetëm përgatitje e vrapimit, po aty hynë edhe teknika e vrapimit, hynë koordinimi, hynë shumë gjëra tjera që e kompletojnë një lojtar. Madje një lojtar më nuk paramenohet del në senior apo në ekipën e parë, madje të përgatitet për treg ndërkombëtar, pa qenë strikt, jo informu, pa qenë strikt i përgatitur në këto aspekte. Pra të di edhe pozicionin ku e ka jo vetëm të vrapoj në fushë, si që po thua, të gjitha këto mëre? Gjithsesi që gjitha këto e bojnë një lojtar të kompletum edhe nga njerë kur i shohëm ata lojtar të ndërkombëtar apo në arenë ndërkombëtare që janë shumë të mirë edhe ata nuk i përbën vetëm aspekti teknik, po i përbën gjithë këto elemente e bojnë një futbolist kolmor. Gjithsesi. Prurja e këtyre trajnerëve kondicional të Prishtina, si që cekëm të Prishtina, të Liria, si dhe të Keku, a është një plus krahas klubeve tjera cilët nuk kanë një përgatitës fizik të tyre? Po flasim të rast për dy klubet e Superligës dhe për ligën e parë të skuadra e Keku. Proceseve në futbolin në Kosovë, normal që duhet me ju pri Prishtina dhe ju ka pri Prishtina dhe duhet ju pri Prishtina. Nuk po foli pëse unë jam në petku në Prishtinës, pëse po e meriton me ju pri... Jo, e meriton me ju pri proces. Klubet tjera që nuk kanë angazhu, që nuk kanë qasje tilë, qëfare kanë bo hapa, Liria, pëzojmë Keku ose Prishtina me trener Kuzan. Vetëm vanim kanë se nuk mund me pështu pe këti procese, se nuk para menohet. Ne e servja një trener dërkomtar, të azojmë, angazhojmë, edhe punën e parë, ajë nuk dërë më marë me këto punë të nëzemis edhe punë fizike që i krynë treneri kondicional. Do të bili punët e ndara, se cilive se veshë. Janë punët e ndara. Vlenë cekëse që klubet në fillim të vitit duhet të planifikojnë këtë gjë. Kjo gjë ka një kostë në shta pak ma të shtrejt, se trajner kondicional janë nevojshëm edhe për fazën përgatitore, jo vetën vërore, për aposhimin e gjatë dimrit e dimna, për fitnesin që vazhdimisht proklamohet tek ne që futbolistët të ushtrojnë, e shpesher ushtrojnë pa ndonjë vedije të mirë, apo pa ndonjë program adekuat. Trajneri kondicional është menaxhues i këtyre situatave, edhe normal që është i mirësuar, jo vetëm këta te klubet, po
me gjithë dëshirë nesër do t'ja shqyqoja se cili klub ka një apo dy trener funksional. Duke pasur parasysh gjitha këto lëvizje të trajnerëve, por edhe të lojtarëve, a mendoni që do t'jetë më cilësor edicioni i ri dhe nëse po, ku isheni ju vlerat personalisht? Edicioni i ri i Vala Superligës gjithsesi në bazë gjitha parametrave edhe cilësore dhe anësore dhe të organizimit do tjetë maj sukseshëm, ndoshtë edhe maj sukseshëm në vitet e fundë. Kjo ka bazë pranimin arenë ndërkomtare, ka bazë që klube të këndelen, kërësit e klubeve të këndelen dhe të ketë cilësi. Madje, kjo për dëshmonë, për shembul transferimi i mentor Masrekat, këthet lojtari me një kontrat shumë mirë nga Shqipëria këtu, po të regon që klubit ka një interesim për të gjora. Kemi o transferime shumë të mirë atjera. Unë mendoj që kemë disa klube që nën eufori po bojnë lëvizje, gjo që mund t'ju kushtojnë nga gjatë kampionatit. Para prakisht skuadra për cila klube ki fjallin, saktësisht po, nëse kështë mujtë me përmenda. Nështë të drita dhe vlaznia, sepse ka shumë ndryshime, ka shumë përforcime, edhe janë euforik në këta fat kalimtar, por nuk është pa euforik edhe Lapi, me sa di ka shku në 9 numri transferime, por kryesisht e shoni luft për titull në mes të Prishtines, Trepqes të 19, gjithsesi Feroniki, ati procesi apo asoj gare let mund t'i hyjë drita nëse komponohet ekipi, sepse ka lojtarë mbrenda shumë cilësor, e shon një stabilitet shumë të mirë të Gjilanit, Lirisë dhe Drenicës, gjo që mendoj që e din ku është ka qiku i tyre, dhe mendoj që kanë me rëndit këtë tabelen që është po proklamoj, nuk do të thë që faktori befasi nuk ka me konë prezent, nuk isho shumë produktive skuadrat e inkuadruar në Superligë, si që është flamurtare e vlaznimi, ato duhet bëjnë shumë a shumë që të ndjekin hapin e konkurencës me skuadrat tjera, gjithsesi e vlaznia, po s'paku në bazë përforcime, vlaznia ka shkëndia që mund tjetë befasi, madje mund të mirem pikët shumë fështirë në teren të sajna. E shën një bes me kriz më renda, madje sot kanë angazhuar edhe trajneri në tyre, më sa di Valdet Shoshin, por është vonë për më qasë, madje nuk do të dëshiroja besës atë rënjen apo rëzikimin që nuk e ka pasë që 17 vite mas lufte, shpesojt mos i njaja jo, po kryesisht mendoj që lufta do t'jenë kështu si po proklamoj, gjithmon duke mos priashtuar mundësin apo befasin. Trener, unë të falenderoj që ishe pjesë e këti emisioni, si gjithmon ishte e knaci që kemi këtu dhe dëshiroj suksese në të armen, në qëfar do api që e merë. Falënderit shumë, besoj që temat tila ka nevoj opinioni për temat tila edhe janë mirë se ardha për opinion, ma dje kem nevoj shumë që të profilizohemi në këto tema edhe të kryon një qasje ma ndryshën dhe i tyre, sepse për kohë gjatë kem pas mungesa edhe nuk është debatu shumë gjatë me to, me përjashtim disa individve që kanë dhënë shkëndija për këto tema. Falënderit shumë. Falënderit shumë.